Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Sot do të përgatisim një lloj gjelle me kungull që nuk do të përdorim asnjë pikë ujë të dashur miq për këtë gjell dhe do të dalë fantastike dhe super e shijshme. Turqit kanë një shprehje të dashur miq, ka gra të cilat dhe nga guri mund ta përgatisin një supë, ka gra të cilat edhe një supë mund ta kthejnë në gur. Kjo është një shprehje popullore, pra mënyra se si e gatuani diçka, edhe pse është një perime e thjeshtë dhe e pakët, mënyra se si do ta gatoni e bën atë gjellë të shijshme dhe që të lëpini gishtat. Kjo është një ndër recetat e vjerës time të dashur miq dhe im shoq, vdes për këtë gjellë, edhe pse është një gjellë e pakët, mund të përgatisni pranë saj qofte apo mund të kaurdisni mish mënjan. Kjo lloj gjelle lezetin e ka pa mish të dashur miq, por del super e shijshme. Nëse dhe ju jeni fanatik të atyre kungujve të skuqur dhe të zhytur në salcë kosi, pak a shumë atë shije do të merrni të dashur miq, vetëm se kësaj radhe nuk do të skuqim, pra nuk do të kemi shumë punë me vajin. Gjella do të jetë e gatuar, do të gatuhet me lëngun e vet dhe do ta serviri me salcë kosi për sipër. Mos mendoni që thjesht një gjell me kungull, kush ma ha kungullin. Mënyra se si gatuhet të dashur miq e ha. Në familjen time, kjo lloj gjelle hahet me të ngjyrë, me ato petët, dy rrymë që quhen në Turqi, dhe fëmijët e mi dhe im shoq nuk ndjejnë të ngopur me këtë gjell. Le të fillojmë nga puna. Unë këtë recetë kam përgatitur dhe kam regjistruar në verë të dashur miq dhe tani po bëhem barë që ta ndaj me ju, por kungull ka gjatë gjithë dimrit, pra mund të përdorni ato kungulleshkat e vogla, jeshile, mund të përdorni 4-5 të atilla për një gjell për një familje me 4-5 persona. Këtë kungullin ma ka dhënë Vjera nga Baçja, dhe unë ja kam pastruar farat, sepse kungulli i verës dihet të dashur miq që rritet pak më shtepër se ç'duhet. Për këtë lloj gjelle, kungullin do ta presim imët të dashur miq, pra në feta të holla trekëndshe, siç duken në video. Pra, pasi e kemi prerë për së gjati holl, e prejmë dhe për së gjëri, pra në feta të holla. Nëse dhe kungulli juaj ka fara, farat mund t'ja hiqni dhe në këtë mënyrë duke përdorur një lugë. Nëse nuk ka fara të dashur miq, do t'a përdorni të gjithë kungullin. Kryesisht kungulli i dimrit nuk ka fara. Për këtë gjellë gjithashtu do t'na duhen 2-3 speca dhe 2-3 domate. Nëse nuk keni domate, tani në dimër mund të përdorni dhe nga ato konservat me domate në kubik ose salcë domatesh nga ato salcat që përdoren për makarona. Për këtë gjellë të dashur miq, gjithashtu nuk do të përdorim qep, kjo është një gjellë që gatuhet vetëm me hudhra dhe gatuhet me shumë hudhra, kryesisht i me vjerë përdor një kokë hudhër të tërën. Ju sugjeroj që dhe ju të përdorni një kokë hudhër të tërën, sepse si që thash, mënyra se si gatuhet i jep dhe shijen kësaj lloj gjelle. Pasi kemi kaurdisur specat dhe specat janë vrarë, i shtojmë 2 apo 3 thelpin hudhër që dhe vaj të marrë aromën e hudhrës. I shtojmë një lugë salcë dhe e kaurdisim gjithashtu dhe salcën sa t'i dali era. Pjesën tjetër do t'ja shtojmë më vonë të dashur miq, sepse nuk duam që shija e hudhrës në gjellë të humbas komplet. Pasi salca dhe specat janë kaurdisur, i shtojmë kungullin. Si që shikoni, unë i përdora të dy ata kungujt e mdhenjë të dashur miq, pra i preva që të dy dhe kam goxha kungull. Do ta mbush tenxherën plot me pjesën e kungullit të prerë dhe pjesa që më mbetet do ta ruaj në ngrirje. Kini parasysh që kungulli është një perime i cili ka shumë ujë të dashur miq dhe edhe pse tenxhera është e mbushur plot, ai do të bjerë, pra do të shuhet. E kaurdisim pak, pra e përzijim kungullin me kaurdinë e salcës dhe specit.
I shtojmë dhe domatet dhe i vendosim kapakun që gjella të lëngëzohet. Në këtë pik të dëshërmish, po shikoni që pjesën e kungullit që më kam betur e kam shtuar në ngrirje. Pasi e kemi mbyllur me kapak, gradacionin do t'ja ulim në mesatare ose pak më poshtë mesatares dhe gjella do të zihej me temenat, do t'lëshoj lëngun e vetë. Nuk do t'i shtojmë as një pik ujë të dëshërmish. Do të shikoni që pas një 10 minutash, tenxherja do të mbushet me lëngun e vetë. Pra në total kam përdorur një kokë hudhër të dashurmiq. Pasi i kam prerë në feta-feta të holla, ja kam shtuar gjellës. Kjo gjellë gatuhet shumë shpejt të dashurmiq, për 15-20 minuta do jetë bërë. Pra për 15-20 minuta, pasi ka filluar të zihej të dashurmiq, pasi e ka lëshuar komplet lëngun dhe po zihen. Mënjan kam përgatitur gjithashtu pak kos me hudhrat, sepse kjo do ta çoj lezetin e kësaj gjelle në një nivel tjetër të dashurmiq. Pas një 20 minutash mund ta provoni. Provojeni fetat e kungullit dhe nëse janë bërë, gjella është okej, mund ta fikni. Gjella nuk do të mbetet me shumë lëng, pra me shumë ujë, do të jetë si një fërges të dashurmiq. Gjithashtu, kungullin nuk do ta zbusni fare sa të lëshohet të bëhet baltë. Pra do ta lini pak al dente, si puna e patateve. E zihem gjellën me patate, patatja është zbutur, por ruan dhe formën. Ky është dhe rezultati të dashurmiq, del super e shishme, unë jam e sigur që çdo njëri nga ju që do ta provoj, do ta pëlqej të dashurmiq. Është një gjellë thjesht, me shumë pak përbërës, nga një herë na gjendet pak kungull aty në frigorifer dhe s'dim ç'ta bëjmë, pra mund ta gatuani në këtë mënyrë, jam e sigur që do ta pëlqeni. Do thoni ju tani, aman, Olona, ç'na e mburre gjellën me kungull. Por, nuk e di, do me thënë, çdo gjellë ka atë veçantinë e saj, kjo është një ndër gjellërat më të preferuara të mia të dashurmiq, unë e ha me shumë qejf, dhe fëmijët ma han me qejf, me thënë të drejtën, vetëm nga lloj mënyrës se si është gatuar. Si që thasht, në familjen time konsumohet me ato petët që quen dyrym të dashurmiq duke u ngjyrë, por mund të konsumoni dhe me bukë, nuk ka hiç problem. Kjo ishte dhe receta për sot, shpresoj t'ju ketë pëlqyer, nëse po, mos harroni t'i jepni një like dhe t'a ndani me miqtë tuaj. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kurrë mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.